إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله. أما بعد، الله عز وجل فالندرين بريتي فالي ذنديم كركي. Salavatet dhe selamet i adërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë dhe madhërojmë Allahun azza wajel për mirësitë dhe begatitë e mëdha, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që na bën dobi në çastin dhe momentin ku s'ka dobi nga malli e as nga evladi. Të nderuar pranishëm, do të mundohem që të jem sa më i shkurt, shkaku i temperaturave të larta, të nxehtit. Ku lutim Allahun azza wajel që Allahu të na ruan nga çdo sprovë, nga çdo telash, nga çdo sëmundje, e Allahu të na jap të mirat e dunjos dhe ahiretit. Do të flas më shkurtimisht për vlerën e ditëve të Dhulhijhes. Në këto 10 ditë Allahu është betu. Walayalin 'ashr. Është betu Zoti i madh, që me tregu se këto ditë janë të mëdhaja. Allahu nuk betohet në diçka që nuk është e madhe, që nuk është e rëndësishme. Të parën që duhet pas parasysh është me ndinë në zemrën tënde madhështinë dhe veçorinë e këtyre ditëve të Dhulhijhes, ditëve të para të muajit Dhulhijhe. Kemi hinë vetëm se në muajin Dhulhijhe, dhe këto ditë dush në zemër me ndi se janë të veçanta. Allahu është betu në këto 10 dit. Pasi që Allahu është betu në këto 10 dit, që kanë diçka speciale në këto 10 dit, të veçanta këto 10 dit. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin që shënohet në Sahihun Imam Buhariut, tregon se në këto 10 dit, veprat e mira janë tek Allahu azza wa jall më të dashura. Janë ditë të mëdhaja, dhe se në këto 10 ditë veprat e mira që ja drejtojmë dhe i bëjmë për Allahun azza wa jall janë shumë të dashura për Zotin e Madh. Allahu i dëj ka veprat e tona në këto 10 ditë. Dhe në këtë hadith, në këtë transmetim, është e përgjithshme el amelu salih. E përgjithson pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk hin detaje mi citu hadithet, sepse s'po du me të vërtet me zgat. Elen dhe i përmend veprat e mira në përgjithsi. Busqeshje, moral i mirë. Na kemi nevojë shumë për busqeshje me njëri tjetrin. Kemi nevojë për moral të mirë me njëri tjetrin. Sadaka, o vëllezër. Këto 10 ditë duhet me vequ adhurimin, namazin, ibadetin. Duhet mu knaqë me gjitha veprat e mira. Duhet mu urdhnu ka e mira dhe duhet me ndalu nga e keqe. Me thonë se kjo punë është e mirë, bëje një ovlezër, kjo punë është e keqër, mos e bëni ovlezër. Këto 10 ditë janë të mëdhaje, të veçanta, ndijeni madhështinë e këtyre ditëve, dhe mundohëni çdo lloj të adhurimit dhe të ibadetit të e praktikoni dhe të e veproni. Në transmitimin tjetër që e bënd të sakt, dietari që transmitohet në sunenin e Nisaiut, që e bënd të sakt këtë transmitim dietari hadithit Nasruddin Albani, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fa akthiru fihinna min at-tasbihi wat-tahmidi wat-tahlili wat-takbiri. Në këto ditë shtojni sa më shumë. Shtojni sa më shumë fjalën subhanallah. Shtoj sa më shumë fjalën elhamdulillah. Shtoj sa më shumë fjalën la ilaha illa allah. Shtoj sa më tepër fjalën Allahu akbar. Këto katër dhikre të njohura për gjuhën e besimtarve, shtojni. Kush subhanallah, kush elhamdulillah, kush Allahu Akbar, kush la ilaha illa Allah, me rëndësi është që gjuhën tonë dhe të helidhish me dhikët gjatë tyre ditëve. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, dhe Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu,
Në pazarin e Medinës, gjatë tyre 90 ditëve, dilshin pazar, edhe u akujtojshin pazargjive dhe i thonin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, edhe ato pazargjit filloshin bashkë me ata, zbashku me mishterit me thonë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allahu, Allahu Akbar. Kujtoja shokët tëndë, kolegës tëndë, në pazar, në dyqan, në qarshi, në gjami, që gjatë tyre ditve të nxjallim këtë sunet të dhikrit të përmendjes së Allahut Azza wa Jalla. Në këto ditë, siç transmeton sahabiu i njohur nga bashortja e tij dhe thotë se bashortja ime kanë dëgjuar gratë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilat shpesh e përsëritnin një thonjë të tyre të njohur, që thonin se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çdo herë e ka agjëruar Ashurën, i ka agjëruar 9 ditët e Dhulhijhes dhe ka agjëruar çdo muaj 3 ditë. Ditët e bardha është për qëllim. Dhe këtu përmendet që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam gjithë këto 9 ditë i ka kaluar me agjërim. Transmetimi i cili është i saktë. Gjithë këto 9 ditë i ka kaluar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam agjërueshëm. Dita e 9 është dita e Arifës, që i bie sot një javë vëllezër, se nuk do të kemi mundësi që t'ua përkujtoj në hutbe, edhe pse në xhami do t'ua përkujtoj, por se sot një javë shumë se vap me agjërum, sepse me ditën me një ditë që agjërim ditën e Arifës, Allahu na e fshin gjunat e vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm. Një ditë do të agjërim ditën e Arifës, e fitojmë këtë sevap të madhë. Sot një javë pra, nga se ditën e shtunë do tjetë më ditë bajrami, dhe mos haroni, se cili që ka mundësi, mos t'ja lejon vetë vetës, pa thejrë kurban. Spaku një kurban një shpi. Nëse s'ka mundësi ma tepër, spaku një shpi një kurban. Majni të gjallë këtë sunnet, majni të gjallë këtë ibadet, majni të gjallë këtë kurban që na i ka mësu me zbatu dhe vepru, që në kohën e Ibrahimit alayhis salam dhe i ka vazhdu kështu çdo pejgamber edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Zoti na mëson që këto 9 ditë i kalojmë ashtu siç është i kënaqur Allahu azza wa jall. Zoti na madh lut që edhe në ditën e 10 të gëzohemi gjithë së bashku me ditën e Bajramit së bashku me familjarët ton. Walhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Sot o vlezër, ashtu i ra radha që bashkë në këto 10 ditë të veçanta e të mdhaja të eshrim hasrën e xhamit si sabeu për nevojat mujore që i ka kjo xhami. Mos e lejo që të kalojnë këto 10 ditë pa dhonë ndonjë sadaka, e veçanërisht kur të jepet shansa me dhonë sadaka për shtëpinë e Zotit. Të e dish këtë sadaka e jep për shtëpinë e Rabbul Aleminit dhe për askë tjetër. Allahu pranon çdo sadaka, çdo dua, çdo lutje, çdo mirësi dhe çdo begati. Mos harroni se sot është dita e xhumës. Dhe sot është shumë sevap me dërguar salavat dhe selamën mbi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, me salavat dhe selamat më të njohur Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة